Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, duke komentuar deklaratën e kryeministrit Kosovës, Albin Kurti, i cile kishte ngritur alarmin se Serbia ka dislokuar sisteme kundër aerore në afërsi të kufirit me Kosovën, si dhe ka paralajmëruar edhe për riorganizimin e grupit terroriste ishin kryetari të listës sërb Kamilan Radojçić, ka thënë se presidenti Serbis Aleksandar Vučić po i mundson atij të gjithë infrastrukturën e mundshme për përgatitjen e sulmeve terroriste. Ndjekim. Në vend që ta ekstradoj Radojçić, ai po i mundson atij të gjithë infrastrukturën e mundshme që të planifikoj sulmet e reja ndaj Kosovës. Ne siguri që do të bashkëpunojmë me të gjitha aleatët dhe partnerët në mënyrë që sulmet të tilla të parandalohen, deklaroi Osmani, e cila në një konferencë të përbashkët me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s. Ka thënë se kanë diskutuar dhe për sulmin e 24 shtatorit në banjës të Zveçanit, ku mbeti i vrarë shteti tashmë shpallur heroi i Kosovës, Afrim Bunjaku. Osmani, si kërkesë kryesore, tha se ka vendosjen e masave ndaj Serbisë, si pasaj në rast se veprohet në këtë mënyrë duke mos u ndëshkuar Serbia, ajo do të vazhdojë me sulmet të ngjashme terroriste. Antarësimi në NATO është qëllimi i Kosovës. Përfshirja në partneritetin për paqe e pastaj edhe antarësimi në NATO është garanci për rajonin. Stërzgjatja e këtij procesi prodhon pasojë, potencoi presidenti i Kosovës. Ndërkaq, vizita e Stoltenberg në Prishtinë është një vizitë e rëndësishme në një momentum të ri gjeopolitik, posaçërisht pas ngjarjeve të fundit që kanë dëshmuar se paqja në Ballkanin Perëndimor është akoma e brishtë, sidomos pas përpjekjeve të shtuara të Rusisë që ndërmjet Serbisë të shtrinë edhe ndikimin në këtë rajon të ngjeshur nga tensionet. Ne me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, do të lidhemi sërish bashku me lajmet të cilat kanë të bëjnë me aktualitetin.